Eni dhe Odeta në natën e Dancing with the Stars, kushtuar festave të nëntorit, u shfaqën me sensuale së kurrë me një rumba. Performanca e tyre në tingujt e këngës era, të Mira Konçit dhe Faton Maculës, u shoqërua me kritika të shumta nga anëtarët e jurisë, kryesisht Oltës dhe Ilirit. Mirëpo komentet e Oltës, shoqëruar nga shikimet dhe mimikat e Enit, nuk u duken as pak të paqta, duke theksuar këtu dhe faktin që kanë qenë miq të ngushtë. Tensioni sonte mes tyre ndihej në ajër. Olta Gixharit debatoi me Odetën, të cilës i kërkoi që të japë më shumë hapa, dhe koreografi e Enit që sipas saj e ka lënë në hije. Avantazhi juaj është që ti, Odeta, bën koreografi dhe nuk jam fare i lumtur që jeni të paraqitet me këtë koreografi që 90% të kërcimit është në hije. U shpreku me një hershmisht dhe kundër përgjigje Odetës, e cila tha si ishte një kërcim sensual që partnerët nuk mund të rrinë larg njëri tjetrit. Eni ka pasur hapat e rumbës. Dy anëtarët e tjerë ishin më të butë në gjykim. Valbona tha se performanca ishte e bukur, ishte vërtet shumë e bukur, Eni ka goxha kapacitet për të kërcyer. Një partner që i krijon siguri partnerës dhe i fort, tha Valbona. Lori, ndryshe nga Olta, vlerësoi performancën e Enit e kësaj. Mua më erdhi ndjesia e rumbës, stili i hapave, por aq hapa sa kishte mua më pëlqyen shumë. Do të doja të kishte më shumë performancë ti se Odeta.